Ma si gjë, del e lypën nusja. Vllai del kërko punë nuk ka. Ashtu ushqehen atë. I iku dhe gjitha i fëmi nga dora. Kishte qenë i smur, s'kishte qenë i Jo, smur. jo, fare, fare, fare. Ah, nuk di gjë, se unë s'kam jetu me vllajin, unë kam shpinë time që jetoj. Dje më thërriti, hajde tha shift çuni, kur erdha unë çuni kishte ngri fare, kishte vdek. E, ambulanca, kur erdhi ambulanca, fëmija vdiq fare, mbaroi fare. S'kishe kush ja mante asaj të këtu fëmijë e vogël. Po të kishe kush ja mante nuk e merrte me vete, edhe nga sikleti e ka më. Shpinë këtu kush ju e ka dhënë, si... Një e ka dhënë njëna, nuk e njoh. Me qera, pa qera? Pa qera, ja ka lënë falës se i vinte keq për Ermalin dhe nusen atij se ishin rrugëve. Të jetoj me të lypme, edhe me të lypme. E me fëmijë në dorë, dilte ke dera portit të lypme. Kishin ndihmë ekonomike, kishin... Jo, jo, asnjë lloj gjëje nuk kam. Asnjë lloj gjëje fare. Ju prej sa kohësh i njihni? Jeni komshinj? Unë kam 6-7 muaj që njoh, që kanë ardhur këtu. Kush i ka lënë këtë shtëpi? Si jetonin këtë shtëpi? Ku e gjetën? Këtë shtëpi ja ka lënë një gru që e kishte shtëpinë e vet, ja ka lënë për sevap. Se e pa që ishte shtatzënë, para se linte e futi këtu. Çfarë ushqehen? Me çfarë jetojnë? Vetëm me të lypme që jeton tash, vetëm me të lypme. Çfarë të bënte?